publiku shqiptar, me sa kuptojmë ne, kërkon prodhimin shqiptar. E do prodhimin shqiptar. Përveç që ndihet i argëtuar ku shkon, që paguaj një bilet kinema dhe të shkojnë kinema, midis një filmi huaj që mund të jetë më i madh, mund të jetë me buxhet më të madh, për shembull, se edhe cilësor mbase mund të jetë nga filmi shqiptar, por gjithmonë do zgjedhësh prodhimin tënd. Gjithmonë do zgjedhësh produktin tënd. Kur pyesim ne për shembull patatja ose domatja ose kastraveci, themi është prodhim vendas. Po, e duam vendas, e duam mirë, pse na duhet? Do ta mendojmë dy herë nëse ai prodhim vjen nga Amerika ose Amerika Latine ose diku tjetër. Më mirë e marr vendas se di që do më shijoj më shumë. Kështu funksionon edhe pjesa e pëlqimeve të filmit shqiptar. Aty e gjen veten, tek unë do e gjesh ti veten. S'do e gjesh në Tom Cruise, ma beso këtë.